Sa krenar ta du konfidencën, mëre unë e ty. Shumë jam konfidencën. O, bos, ta du konfidencën. S'ki, do me thonë, as edhe një pik pishman Edhe mu kanë thonë, edhe mu kanë thonë ta marrë shpirt, do me thonë, ta jo. marrë shpirtin, mu me qenë familja jeme. Jo, te një pyetje jam tu ta bo, me qetësi. S'ki pishman, do me thonë, për çka ki thonë. Absolut, nëse kam thonë diçka, zi. Do me thonë, s'ki pishman, as pak për çka ki thonë. Unë s'di çka kam thonë keq. Do me thonë, s'ki kurrfarë lloj regret, kështu pishman, as je shumë okej, apo? S'baj men që kum gabu diçka. Onita që po bën? Po unë e di dikush që ka gabu, një dy vetë aty. A di që më vjen një sen keq, labi? Se për një me, mas një muje gjys, notin, fal, mas një muje gjys, mas një muje gjys, thash për një me, kur janë nisë që ashtu tu emocionu fake, Tu na ardhë e kum gabu e kum gabu thash për një me nuk te kosh njeri keq a din se te ko pendu qe i ka ra pishman qa ka bo ni lab krejt tjetër dy javë para se me lshu shpin e kallxove qata që hi prej fillimit do me thon qata që je ti në të vërtet njeri lig Valla ma i lig se ti nuk ka. Po lem ta përfundoj tana vazhdo. Ti Lem ta përfundoj tana vazhdo. Situatën, Lem ta përfundoj tana vazhdo. Po mos harro që shumë i ke gabim. Ngam. A di sa keni ju posaçërisht kjo sa Unë veç u niva pishman, me a dini rash pishman, do me thonë. Jo ti, ajo. Për qit sen jam pishman në lojë mrena që ta kum jep një shans. Qa une? Për qita. Se thash për një men ashta e kem paragjyku nuk të ka njeri keq, qaq din u hi me qatë strategji, s'është shumë që menon çka mund çfarë pasoja mundet me pas, edhe pse sert kum vet ki thonë je i vetëdijshëm, kur ja nise tu i përsërit prap gabimet e njëjta, here tre matrona, do me thonë, tri fish matrona. Po thuaj cile? Jo, unë nuk jam këtu. Po rregull të cila? Qysh me thonë, s'ta majnë ty zhagin çka qysh te ki thonë. Kur të vjen koha e kallxoj çka kom fol, s'kom çka dëshmoj ty. Thjesht po, mër qysh jo, po, mër qysh jo. Në këtë edicion kena me pas këta. Ha? Edicionet këtu të kalume? Po, edicionin e kalum s'ka dalë kurkush me zarf t'zi, i Kosovës. Të parin po. Ah. Pse? Tek bani, po. Pa të ndodhë diçka. Edhe... Ykja, shojnë publika jashtë se ka orë zarfi zi ajo? Po, po, mër qysh jo. Zarfi zi vjen edhe pi produksionit, po më varet edhe publiku qa ka reagu kur e kam pa këta, qa ka bo. Edhe mu ma mërmenja që mundet me kona i reagimi publikut. Edhe unë mendoj, ka ndodhë diçka dhe publiku është... Ata i kam pun doro, labi, milionat mi pas kur vendos populli, ose me të rrëzu, ose me të çu, ti je i falimentum. Ti je ajo, ti që ki bërë atë me koalicionin tënd, po ti s'ki me fitu. Koalicion. Kosha gjallë unë, do isha gjashtë, po të betona... Se ka të shumë urrejtje për një lojë, a që ka shpirtin e zi e kia, që ka që pa pjeku një, mundimesh se ki mu hargjit shumë e s'ki me bo sen. Ki mu hargjit shumë e s'ki me bo sen. Pasha, zotin s'ki me fitu. Veç e di që produksioni nashta të falimderon për lekun që e derdhë. Pra, pa tjetër, edhe të them që ti s'ki me fitu. Ju katër jo. A ludu nëse dali unë e fiton. Ta du ftyrën me vetëbesim që e bën. Go Labi, give us nothing like you always do. Hajde në shpi. Me të që ka dënë ai. Hajde në shpi. Edhe unë e kam thonë. Hajde në shpi. It's time to go home, ki nejt gat, Labi. Ki nejt gat. Po, ky po vendoske. Edhe pse për veti s'o ka e dina ka me nejt deri premten ajo, po thot... Para meno çfarë urrejtje do të me pasë në shpirt, me dal jashtë dhe mu betu, po nejse s'ti marrë shumë parasysh se e betu edhe këtu mrena se ki majtë shumicën e beve, kështu që it's okay, nuk më ngel hatri këtu edhe nëse se man ben, se e ki dëshmu sa fake je, që i përdor senet veç për kamera, si fen, si tana senet i ki bo veç për kamera, je shumë fake. Durim ki. Ka mërë durim, i kom pas 3 muj ditës, po kam edhe 2 javë. Mundesh më surprizu premte që s'ta merr mendja hiq. Gjithë shka presëm big. Kur si dihet. Mundesh më surprizu që me ra pishman edhe fjalët e tua që i të fërtesh. Ja, për pishman nuk i bi as pak edhe nëse nesër dal ju qëndroj që të me fjalët mia kundrejt teje. Edhe unë e kundër. Besam. Edhe unë e kundër teje. Fjalët e mia për ty. Kam çka me fol që s'ta merr mendja. Fjalët e mia. Dali. Kam çka me fol që ti s'ta merr mendja. Fjalët e mia për ty s'ka ndryshu prej ditës parë. Fjalët e tua për mu kanë ndryshu sa herë që ma ki pa disponimin tem. Nëse më ki pa që të kom komplimentu, nëse më ki pa që të kom komplimentu, ki thoni kom ra pishman qa kom bo, ta pa ta pa ra pa ta pa ta pa ta pa, pastaj i kthehesh i bën senet e njëjta. Po shtrohet pyetja pse dhe e kom përgjigjen automatikisht. Sepse je fake. Qaq. Tung tung, ciao ciao, kalo bukur. Fake, fake. Fake. Ta këshyrë. I ki do vjetë bre labin. Nejse, dej vonë kom thonë. Që më jepësh ti mu kulturë. Dej vonë, dej vonë kom thonë ndjej keqardhje për ty. Dej vonë kom thonë ndjej keqardhje për ty. Dej dje kom thonë ndjej keqardhje për ty, tash as keqardhje nuk ndjej, se e meriton. Je ka e kallëzon veten në gjitha format. Tamon qysh je. Mos u bë marak. Go labi. Show yourself. Ha? Jo, se na i then telefonat. Mirë, mirë. Falci. Po min që zani. O, kush je ti, o. O, kush je ti, o. E, moj qika, artisti se O, po kjo falc më re paramendo. Oj, Benit, jena konë me Dolce në bërë, ja bëjsha labi, mes Dolces edhe Benites, kone she që ka me shku në finale. Ja, s'moj foli, ja. Fole më re kush menon që ka me shku... Ja, ja, s'moj foli, a pesh, se je falc. Nuk tham. Je falc. Nuk di ku shkon, ku di unë. Je falc. Një mendim ta lypa, se jo që mendimin që e jep ti e definon fatin e kësaj temi nëse ta ti tjetrit. Njajtë si kur unë, edhe pse shumicën rastet për ty ja kom qëllu, po s'ka dert, por je shumë falco edhe je shumë tuc. Je shumë tuc, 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 tuc. Tuc jam. O, s'ka më re ma tuc. Londër. Ju hapen bebsat e syve jashtë kur erdhë se me nofti mos ka zarf.